si ju duket kandidatët kjo garë që do të zhvillohet? Mendoj që gara është shumë e rëndësishme për Partinë Demokratike, sepse bën një kontrast jashtëzakonshëm për sa i përket realitetit në vend me Partinë Socialiste, ku prej vitesh nuk bëhet absolutisht asnjë lloj zgjedhje, asnjë lloj nuk ka fuqi antarësia e tyre, por komandohet nga një person, ndërsa në Partinë Demokratike për herë të parë si një risi vin primaret ku roli kryetarit bie në përzgjedhjen e kandidaturave për zgjedhjet lokale dhe për këtë mendoj që duhet vlerësuar jashtëzakonisht shumë iniciativa e Partisë Demokratike, plus pastaj mendoj që çështja ambitore, po të shikosh, është edhe fakti që edhe kandidaturat janë shumë të mira dhe pritet që ende të kemi prezantim të kandidaturave në dy ditët në vijim, pra sepse përzgjedhja apo shpallja e kandidaturave mbyllet me 8 nëntor. Po, si duken kandidatët, ti marrin me radhë për shembull Belind Kolliçi, fakt shumë kush ka thënë se është edhe i paracaktuari, si e shikon kandidaturën e tij për Tiranën? Një djalë jashtëzakonshëm me një mendoj me një fuqi shumë të madhe për sa i përket energjisë që ka, ka një eksperiencë politike, ka patur betejat të cilat ai ka fituar, është deputet dhe mendoj që ka shumë anë pozitive, pra kualitete që i duhen Bashkisë së Tiranës, por edhe jam i lumtur që është pjesë e Partisë Demokratike dhe është futur në këtë garë dhe e ka marrë përsi për këtë lloj gare. Kemi dhe Gert Bogdani, është sërish një ishtë deputet i Partisë Demokratike. Po, ashtu një figurë e spikatur në Partinë Demokratike me një background të jashtëzakonshëm, pra duke marrë parasysh që dhe ai ka qenë në poste të rëndësishme brenda Partisë Demokratike, si nga kryetari i forumit rinor, që pastaj si sekretari i marrëdhënieve me jashtë, po ashtu dhe ish deputet, pra ka patur beteja të forta brenda Partisë Demokratike, por edhe si si figurë, pra është i njohur në rangjet e Partisë Demokratike, por edhe për të gjithë Shqipërinë, edhe për Tiranën, ai ka treguar që e ka një lloj ambicie dhe e propozoi për këtë iniciativë. Ka shumë diskutime nëse duhet të jetë një kandidaturë politike apo një kandidaturë jo politike. Për këtë do të thënë ka një farë mbështetje apo një ndjesie pozitive edhe për doktor Ilir Ali Mehmetin. Patjetër. Është momenti i duhur për figura të tilla për të futur në një garë kaq të fortë. Zotin ose doktorin Ali Mehmeti e njoh pak më pak, duke marrë parasysh që nuk kemi patur shumë mundësi, por gjithsesi unë për aq sa e kam parë dhe duke lexuar pra edhe historinë familjare të tij, por edhe protagonizmin që ai ka patur gjatë pandemisë, por edhe kriteret pra që ai ka si njeri, mendoj të gjitha këto e bëjnë atë një kandidat shumë të fortë. Dhe pse jo, figura e tij, përfshirja e tij gjatë primareve tregon që Partia Demokratike është e hapur dhe do jetë një po ashtu një kandidaturë shumë e fortë që demokratët duhet ta përqafojnë dhe duhet ta mbështesin, edhe simpatizantët të cilët do bëhen pjesë e këtij procesit. Mendoj që figura e tij mendoj që sjell një risi të jashtëzakonshme për Partinë Demokratike dhe është një kontribut që i vlen Partisë Demokratike dhe është një vlerë shtuar për Partinë Demokratike dhe po ashtu e përgëzoi për këtë iniciativë. Një grua